Territori I Kosovës për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një moti I paqëndrueshëm. Rreshje shiu dhe dëbore që do të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë -4 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 5 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1-4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovica, -1-2 gradë Celsius. Podujev, -2-0 gradë. Skënderaj, -2-3 gradë. Pej, -1-5 gradë. Prishtin, -2-1 grad. Gjakov, 0-3 grad. Malishev, -2-2 grad. Gjilan, -2-3 grad. Ferizaj, -1-2 grad. Kaçanik, -2-2 grad. Prizren, -4-2 grad Celsius.